Plazhi Italis është kthyer në destinacionin e turistëve këtë vit. Atë që nuk ofron shëngjini, pushuesit e kanë gjetur në këtë zonë, ku përveç pastërtisë dhe çmimeve të favorshme, hapësirat publike janë të bollshme. Për turistë shumë vend i mirë, dhe shumë bregdet i pastër, ujti i pastër, është gjithë mira. Në tale vinë për rësë sërët venisit, i organizum shumë mirë nga bashkia, deti është i pastër, edhe knasin njerëzit me këtë ambient. Po çmimet këtu si janë? Shmime nuk janë shumë shtrejta, janë në bazë të venit, si mas venit. Për mua është më i mirë se sa i shëngjinit, vetëm sepse ajo është rënë më i mirë këto. Nuk ka hije këtu, po ka rënë më të mirë. Na pëlqen, e kena dhe ma ofër, shpenzime shumë nuk ka. Pastër ti dhe i diku. Siç nuk ishte ndodhur asnjë vit më parë, numri në rritje i pushuesve ka qenë surprizues edhe për administruesit e kësaj njësie vendore. Kjo sipas tyre dikton shtim të masave dhe rritje të konkurueshmërisë. Këtë vit ka hapësira publike më shumë se vitet tjera, pastërtia është më e mirë, kemi rritur numrin e punëtorëve të pastrimit, me firmën e pastrimit kemi kontakte çdo ditë dhe e mirëmbajmë pastër bregdetin. Krahas pushuesve vendas, plazhi Italis ka nisur të frekuentohet vitet e fundit edhe nga turistë të shumtë, si dhe vizitor nga qytetet të tjera të Shqipërisë.